Bisekretarin e shtetit Antony Blinken janë drejtuar heshtat e hienave të mafiozve nga bunkerët e medjave të krimit. Në frontin tjetër të betejës, rrjetet sociale po çahen nga mbingarkesa e shkarkesave që fekondojnë dyshimet me ple organik në parcelat e të mbjellave, ku sekretari i shtetit amerikan do të duhet vendos tabelën rrezik vdekje ose për demokracinë ose për mafien. Mafia lamburit kudo, edhe në lajm, ka ndezur lambushkat e Aleksandr Soros, sikur ai mbron shokët dhe i bën shosh ata që guxojnë gërvishtin cipën e katër klaneve mafioze, duke u shkelur këmbën ende pa ulur këmbët në tokën tonë dy strofave që do të recitohen dys tek Babloku dhe Altin Dumani. Dyzimi njësohet në gjëgjëzën i pret gjëma mafiozët apo do të vazhdojnë të gjumojnë fatkeqësit gëmushave plot ter informativ të dosjes së përmasave të Watergate-it Rama McGonigal, edhe vizitën e sekretarit të shtetit e botuam 4 ore ca minuta para se jo vetëm Babloku që është objekt krimi, por edhe ambasada amerikane ta rrinte të merrte konfirmim nga shtëpia e bardh, çka guxojmë të mbushim me shpresë shqiptarët se mund kemi jo vetëm shumë ty me flak mbi mafien qeveritare, por edhe tsunam të papar. Arsyeja është e fort, diamant, kudo që Edi Rama ka deklaruar botërisht, si sheik vagabond, se ka bërë fresk me hijen e ti, kudo ka futur para, normalisht besimi është për tokë, për faqe të zezë. Pra, bubullimat fatzeza tingëllojnë si zile për zgjim. Shqiptarët që me zorë bëjnë hije mbi tokën e tyre, pasi janë rrjepur e bërë skelet nga qeveritarët prej 33 vitesh, i kanë sy datë se veshët pibës, por nuk piprohen dot në lartësinë ku bëjnë pallë demonët e Olimpit. Atje lart, sultani i Surrelit nuk shihet si kryeministër, por si shitbler si hije i Charles McGonigal. As Altin Dumani nuk është prokurori që lëshon shigjetat e ligjit mbi mafien, por hija e Bablokut ku mrizojnë hajdutët e mdhenj. Të dy hijeve fshatarët u janë larguar prej kohësh, pasi me heshtat e pushtetit shpojnë këdo ofrohet për të shifruar shifrat në shinik të pasurive. Edhe vetë kreu i spakut nuk ja qel kapakun e nësë vetë, ku fshe nga syte fshatarve një apartament dhurat nga një organizat fetare me dyshimet forta në pastrimin e parave të krimit. Takati për të luftuar mafien duke u sjell edhe rreth tekave të krye hajdutit të fshatit tek e fundit nuk vlerësohet si mundësi e mirëbesueshme, prandaj fshatarët që nuk kanë ç'të humbin më shumë, kanë arsye të presin më shumë nga ato objektivat antimafie që vetë Amerika ka deklaruar se nuk do i lërë në mes. Kështu që edhe vizitën e sekretarit të shtetit Antony Blinken, fshatarët e shohin si të rrezikuar në Shqipëri, jo vetëm pse i njohin me emër e mbi emër katër klanet mafioze, por edhe për faktin se në zgjedhjet e nëntorit në Amerikë ka pritshmëri për ndryshime epokale që ngjan idiotësi të dyshohet se mund të minojnë Edi Rama me para nga taksat e shqiptarëve. Që ta mbyllim këtë shkrim me të qeshur, një herë ja ka parë Dia Deles themin e këtej. Falenderojmë fshatarët e Amerikës që na e morën perlën nga folklori dhe e vunë në Watergate-in e tyre të dytë, një herë e bleu Edi Rama shefin e FBI-s, çka na jep digjiturën askush nuk është mbi ligjin herët apo vonë, hajdu do të ulen në gjunjë për ballë drejtësisë. Shkruan Sokol Pepushej.